Dua të jem shumë i qartë përpara se të nis. Nuk pres që të gjithë të jeni dakord me gjërat që do të them. Qëllimi im nuk është të jap leksione. Nuk është të bëj propagandë. Nuk është të mbroj një palë politike kundër një tjetri. Qëllimi im është të shpreh mendimet e mia të sinqerta dhe shqetësimet e mia për situatën në Shqipëri. Kam kohë që reflektoj. Dhe mund të jem gabim, mund të jem në fluskën time, larg realitetit që jetojnë njerëzit e tjerë. Prandaj kam nevojë për ndihmën tuaj. Dua të kuptoj, a është ky vetëm perceptimi im apo ka edhe të tjerë që ndjen njësoj? Në çdo rast, kjo bisedë duhet të nisë. Jemi në mesin e një emergjence. Shqipëria nuk po përballet thjesht me një krizë politike. Shqipëria po përballet me një krizë besimi, një krizë demografike dhe një krizë të thellë të mënyrës se si funksionon shteti. Linçmëria ka rënë në nivele alarmante. Emigrimi të rinjve vazhdon të jetë plagë e hapur. Martesat rallohen. Ato ekzistuese do bësohen dita ditës, derisa shkojnë në divorc. Familjet krijohen me më shumë vështirësi. Shumë të rinj nuk po pyesin më si ta ndërtoj jetën këtu, por kur dhe ku të iki. Dhe një vend që humb të rinjt nuk humbet thjesht popullsi. Humbet energji, ide, familje të ardhshme, humbet mjek, inxhinier, mësues, sipërmarrës, punëtor, prindër dhe taksapagues. Humbet të ardhmen. Në letër ekonomia mund të duket sikur po rritet. Por jeta e përditshme tregon një histori tjetër. Shumë konsum, shumë dërtim, shumë para që sharkullon shpejt, por shumë pak prodhim. Shumë pak industri, shumë pak eksporte me vlerë të lartë, shumë pak vende pune që t'i japin siguri reale. Shumë pak mundësi për një të ri që të ndërtojë një jetë të qëndrueshme pa ndihmën e prindërve, që edhe pas sakrificave të shkollimit vazhdojnë të japin. Rrogat mund të jenë rritur në shifra, por për shumë njerëz fuqia blerëse nuk është rritur realisht. Çmimet vazhdojnë të rriten, qirat po ashtu. Pronat janë bërë të pa arritshme, por cilësia e jetës nuk matet vetëm me rrogë mesatare. Matet me pyetje shumë të thjeshta. A mund ta paguaj qiran? A mund të kursej? A mund të blej një shtëpi? A mund të kujdesem për prindrit e mi? A mund të krijoj një familje? A mund të kem fëmijë pa u ndjerë financiarisht i mbytur? A mund të trajtohem me dinjitet në spital? A mund të gjej punë pa njohur dikë? A mund të fitoj me merit? Nëse përgjigjja për shumicën e këtyre pyetjeve është jo, atëherë nuk mjafton të thuash që ekonomia po rritet. Sepse një ekonomi që rritet në letër, por nuk krijon jetë dinjitoze për njerëzit, nuk është sukses i vërtet. E shohim vetë, infrastruktura shpesh është e keq planifikuar dhe e pa barabartë. Shumë zona po betonizohen pa vizion afatgjatë. Gjelbërimi mungon aty ku njerëzit jetojnë për ditë. Ndotja ndihet në ajër, në trafik, në qytete, në bregdet, në mënyrën si është trajtuar hapësira publike. Por këto janë gjëra që pak a shumë i shohim të gjithë.
Rasti i Zvërnecit më bëri të mendoj shumë. Kur mora vesh për situatën, reagimi im i parë dhe instiktiv ishte mpirje. Një lloj indiferenci që nuk e kuptoja as vetë se nga buronte. Për këtë arsye nuk shkova me njëherë në protest. Jo sepse nuk më interesonte, por sepse doja të tërhiqesha nga zhurma për t'i organizuar mendimet në qetësi. Përgjigjja që nxora si konkluzion ishte shumë e dhimbshme. E vërteta është që situatën e Zvërnecit e kemi parë disa herë në harkun e këtyre 35 viteve qeverisje. Situata kontroverse lidhur me Belinda Ballukun, inceneratorët që lanë Tiranën pa kryebashkiak, abuzimi masiv në sektorin e naftës, i cili është një dëm i matur jo thjesht në para, por në familje të shkatruara. Po flasim për mijëra inxhinierë dhe punëtor, dëmi financiar i të cilëve jo vetëm që nuk është zbardhur pas kaq shumë vitesh, por edhe nuk është kompensuar. Familje të shkatruara, njësoj si ato që përjetuan katastrofën e firmave piramidale gjatë viteve 90. E kemi parë me tendera, koncesione, leje ndërtimi, prona publike, zona natyrore dhe histori që përsëriten me emra të ndryshëm. E kemi parë me çdo skandal, ku fillimisht zemërohemi, dhe sa po del një skandal i ri, harrojmë atë që parapriu. Dhe kështu cikli vazhdon pafundësisht. Prandaj ajo që po përpiqem të them është kjo. Nuk mjafton. Nuk mjafton dorëheqja e Diramës. Nuk mjafton burgu për Sali Berishën. Nuk mjafton largimi një ministri, kryebashkiaku apo një zyrtari. Nuk mjafton asnjë proces tjetër zgjedhor nëse sistemi që prodhon të njëjtin problem betet i paprekur. Problemi nuk është vetëm një njeri. Edi Rama nuk është problemi. Sali Berisha nuk ka qenë kurrë problemi. Në fakt, unë nuk ndjej urrejtje kundrejt asnjërit prej tyre. Unë urrej sistemin e sëmurë që ka prodhuar këto dy figura. Që më tepër se individ janë guaska, që herët avon do të zëvendësohen nga një emër dhe një fytyrë e re. Dhe në rastin më të mirë, do të ngelemi përsëri në vend. Kjo është arsyeja pse nuk dua thjesht të ndrojnë fytyrat. Dua të ndryshoj mënyrën se si funksionon shteti. Ndjehemi i zemëruar që të rinjt po braktisin vendin e tyre. Ndjehemi i trishtuar që edhe unë vetë e kam menduar prej kohësh emigrimin si mundësi për një jetë dinjitoze. Jam i shqetësuar për të ardhmen. Si do të kujdesemi për shëndetin e prindërve tanë? Në një sistem ku shpesh dinjiteti i pacientit varet nga paraja, lidhjet ose fati. Ku shëndeti i qytetarëve shihet si bezdi dhe kosto opsionale, në vend që të shihet si përgjegjësi kolektive dhe si aset me vlerë. Si do të jetojmë me rroga dhe pensione që nuk përputhen me koston e jetës reale? Si do të blejmë një shtëpi, kur edhe profesionistë me vite eksperiencë janë përjashtuar nga tregu i pronave? Një treg i cili është më tepër se i padrejtë, është i zaptuar. Si do të kemi ne mundësi të ndërtojmë, të kultivojmë, të shijojmë një familje tonën? Ndërkohë që dy njerëz duhet të punojnë nga 2 dhe 3 punë për të jetuar një jetë normale. E vërteta është se shumë prej këtyre aspiratave nuk do të jenë të mundura nëse kërkojmë vetëm një ndryshim sipërfaqësor.
Dhe këtu vim të problemi protestave. Më në fund shkova në protest dhe gjeta atë që prisja. Një turme mrekullueshme e formuar nga bashkat detarët e mi, që protestonin të gjithë së bashku për të mbrojtur një trashëgimi që u përket. Kjo është gjë e madhe, por njëkohësisht dëgjova të njëjtat slogane që i kemi dëgjuar për vite me radhë. Rama ik, Berisha në burg, zgjedhje të drejta, qeveri tranzitore, revolucion. U përmend çdo gjë, përveç asaj që sipas meje është burimi i vërtet i këtij problemi. Unë dhe ti, ne, shqiptarët, ne nuk dim si ta ndërtojmë një demokraci funksionale. Dhe këtë nuk e them për të fajsuar popullin. E them sepse 35 vitet e fundit na kanë treguar diçka shumë të dhimbshme. Në Shqipëri, shumë njerëz nuk besojnë se sistemi funksionon drejt. Dhe kur njerëzit nuk besojnë te sistemi, ata nuk bëhen domosdoshmërisht të këqij. Ata bëhen të detyruar të mbijetojnë privatisht, me familje, lidhje, favore, parti, para në dorë, me heshtje, me emigrim. Kjo nuk është një kulturë e shëndetshme, por është një sjellje e kuptueshme në një sistem të sëmurë. Problemi është që këto mënyra mbijetese, kur bëhen normale, e dobësojnë edhe më shumë shtetin. Dhe kështu krijohet një rreth vicioz ku institucionet nuk funksionojnë. Njerëzit nuk u besojnë, duke u ndjerë kështu të detyruar të përdorin lidhje për të mbijetuar. Si rezultat, institucionet bëhen edhe më të dobta. Me çdo përsëritje të ciklit, besimi bie edhe më shumë. Dhe në fund zgjidhja më logjike për shumë të rinj bëhet largimi. Pak ditë më parë, pyeta 2 të rinj se si e shohin Shqipërinë pas 10 vitesh. Dhe përgjigjet nuk ishin thjesht pesimiste. Ishin më keq. Personi të parë i bëra një pyetje të thjeshtë. A i do vendin tënd apo mendon të largohesh? Ajo më tha, jo, unë e dua vendin tim dhe nuk kam as pak dëshirë të emigroj. Më pas e pyeta se si e shihte Shqipërinë pas 10 vitesh. Dhe përgjigjja e saj ishte: le të digjet, për sa kohë kam rrethin tim të ngushtë, nuk më bëhet vonë. Aty realisht nuk dija çfarë të thoja. Sepse kontradikta ishte e ashpër. Si mund të thuash, e dua vendin tim, dhe në të njëjtën kohë, le të digjet. E pyeta, a të bën sens kjo gjë? Dhe ajo më tha, po, më bën sens. Kjo fjali më mbeti në mendje, sepse tregon diçka shumë të rëndë. Shumë njerëz ende e duan Shqipërinë si vend, por nuk besojnë më te Shqipëria si projekt i përbashkët. Dhe kur shoqëria mendon kështu, nuk kemi më thjesht krizë ekonomike. Kemi krizë besimi. Personi i dytë më tha, situatën e shoh shumë keq. Kam frikë që me kohë të mjaftueshme, sistemi do më ndryshoj karakterin që t'i përshtatem. Kjo është ndoshta edhe më e rëndë, sepse do të thotë që njerëzit nuk kanë frikë vetëm nga varfëria. Kanë frikë se do të deformohen,
se do të detyrojnë të bëhen cinik, servil, të heshtur, të lidhur me parti, të varur nga favore, ose indiferent ndaj padrejtësisë. Pyetja është, këtë duam ne për pasardhësit tanë, për fëmijët, për niprit dhe mbesat tona? Kur besimi vdes, njeriu e ngushton rrethin, është e natyrshme. Nuk mendon më për shoqërinë, mendon për familjen, pastaj për rrethin e ngushtë. Pastaj vetëm për veten. Dhe këtë nuk po e them nga lart, sikur unë kam qenë ndryshe. Zoti e di sa egoist kam qenë në mentalitet deri para pak kohësh. Thjesht tani kanë filluar ta shoh më qartë. Sepse kur një sistem të mëson për vite me radhë që askush nuk kujdeset për të përbashkëtën, ti fillon të ngushtosh botën tënde vetëm te njerëzit që ke pranë. Dhe në atë moment, vendi nuk digjet vetëm nga korrupsioni. Digjet edhe nga indiferenca që korrupsioni digjet edhe nga indiferenca që korrupsioni ka prodhuar. Prandaj pyetja më e rëndësishme nuk është vetëm kush do të largohet nga parlamenti. Pyetja është, si do ta rregullojmë elementin më të keq përdorur në sistemin shqiptar? Besimin. Besimin te institucionet, besimin te njëri tjetri, besimin që puna e ndershme mund të shpërblehet, besimin që njëri mund të ndërtojë jetë brenda këtyre kufive, besimin që ligji vlen edhe për më të fortin, besimin që Shqipëria nuk është thjesht vendi ku lindim, por vendi ku mund të jetojmë me dinjitet. Dhe këtu do të them diçka që mund të mos u pëlqejë të gjithëve. Unë nuk besoj se këtë transformim mund ta bëjmë vetëm ne nga brenda. Me të njëjta struktura, të njëjtat interesa dhe të njëjtën kulturë pa ndëshkueshmëri. Nuk po them që Shqipëria duhet i dorëzohet të huajve. Nuk po flas për humbje sovraniteti. Po flas për partneritet serioz, transparent, të matshëm me vende që kanë ndërtuar sisteme që ne nuk kemi arritur t'i ndërtojmë. Kur dikush nuk di të peshkojë çfarë bën, shkon te dikush që di, e sheh, mëson, praktikon, korrigjon gabimet dhe pas një kohe të mjaftueshme mëson ta bëj vetë. Pse duhet të jetë ndryshe me ndërtimin e një shteti? Nuk kemi pse të shpikim nga e para atë që të tjerët e kanë ndërtuar me sukses. Mund të mësojmë, mund të përshtasim, mund të ndërtojmë një model shqiptar me standarde botërore. Singapuri është një shtet i respektuar globalisht, jo sepse kishte më shumë resurse se ne. Në fakt, në qoftë se i hidhni një sy, ishte tërësisht e kundërta. Por, ata zgjodhën të investonin te aseti vetëm që kishin dhe ndoshta më i rëndësishmi, njerëzit. Si rezultat, sot është një ekonomi që prodhon vlerë në vend që ta shpërdorojë atë. Nuk është rastësi që Zvicra ka nga institucionet bankare dhe gjyqësore më të respektuara në botë. Estonia është shembull për digitalizim elitar, ku shërbimet janë të shpejta, të gjurmueshme, transparente dhe ku qytetari nuk ka nevojë të përplaset me sportele dhe favore. Për të mos përmendur një nga borxhet më të ulta kombëtare në kontinent për 2 dekada rresht. Ka një arsye pse Danimarka ban në mënyrë konstante një nga 3 vendet e para në botë për indeksin e lumturisë.
shërbimet cilësore publike, një kulturë pune që vendos dinjitetin e qytetarit si prioritet të jetës së përditshme. Nuk po them që shtetet të tilla t'i kopjojnë verbërisht. Shqipëria ka historinë, kulturën, problemet dhe realitetin e vet. Partneritet, jo nënshtrim. Standarde, jo propagandë. Bikëqyrje, jo fasad. Transparencë, jo marrëveshje pas dyerve të mbyllura. Unë e dua Shqipërinë, por sistemi qeveritar që kemi ka nevojë për një ndërhyrje serioze. Jo slogane, jo fjalime të ricikluara. Dashuria për vendin nuk do të thotë të pranosh çdo gjë në heshtje. Dhe e vërteta është kjo. Njerëzit janë lodhur. Të rinjt janë të zemëruar. Prindrit janë të shqetësuar. Familjet janë nën presion. Dhe besimi është në pikën më të ulët. Por nuk mund ta lejojmë këtë zemërim të përsërisë të njëjtin gabim të 3 dekadave të fundit. Duhet ta drejtojmë këtë zemërim, jo dhunë fizike ndaj policisë apo njëri tjetrit, as ndaj të ashtu quajturit oligark, që në këtë pikë historike mund të jetë kushdo në rrugët e Shqipërisë. Nuk duhet të përsërisim horrorin e 97-s. Prindrit dhe gjyshrit tanë që e kanë jetuar e din shumë mirë çfarë do të thotë kur zemërimi del jashtë kontrollit. Na duhet një alternativë e vërtetë për Shqipërinë dhe për shqiptarët, dhe na duhet sa më shpejt. Jo drejt një emri të vetëm, por drejt rregullave që nuk lejojnë më askënd të bëhet i paprekshëm. Na duhet një plan institucional. Na duhet një mënyrë për të matur reformën jo me fjalime, por me rezultate. A u ul korrupsioni? A u bë tenderi i gjurmueshëm? A u dënua zyrtari? A u kthyen paratë e vjedhura? A u përmirësua gjykata? A u bë më e lehtë të hapësh një biznes? A u bë më e arritshme blerja e një shtëpie? A u rritën realisht rrogat? Apo kthehen të rinjt? Apo ndërtohet besim? Këto janë pyetje që duhet të bëjmë. Jo thjesht kush ikën nga parlamenti, por çfarë sistemi vjen pas ti. Sepse nëse nuk e dim çfarë duam të ndërtojmë, do të përfundojmë përsëri duke rrëzuar një emër dhe duke pritur zhgënjimin e radhës. Unë nuk i kam të gjitha përgjigjet. Jam vetëm 25 vjeç. Nuk jam mjaftueshëm kompetent. Eksperienca ime e limituar në jetë më bën njeriun e fundit që duhet të flas për këtë problem kaq të madh dhe paralizues. Nuk pretendoj të di se si rregullohet Shqipëria, por di këtë. Nuk dua të vazhdoj të jetoj në këtë makth, pa fillim e pa fund. Nuk dua që jeta që mund të ndërtojmë këtu të na tretet përpara syve. Nuk dua që Shqipëria të jetë vetëm vendi ku kthemi për pushime, dasma dhe varrime. Dua që Shqipëria të jetë vendi ku mund të jetojmë, jo të shtiremi si kur jetojmë. Të punojmë, të ndërtojmë familje, të plakemi me dinjitet, të mos kemi nevojë për mik, për çdo gjë. Të mos ndihemi budallënj kur respektojmë rregullat. Ju lutem, është e rëndësishme të ngrem zërin. Pavarësisht se çfarë mendimi keni, apo si ndiheni, shprehuni. Shkruani mendimin tuaj të sinqert. Kundërshtoni nëse nuk jeni dakord. Shtoni ide më të mira. Por mos e lini këtë bisedë të vdes. Sepse Shqipëria nuk ka nevojë vetëm për protest. Ka nevojë për drejtim, për ide, për guxim. Ka nevojë për të vërtetën. Dhe mbi të gjitha,
ka nevojë që ne të mos pranojmë më si normale një jetë që na detyron të ikim, ose më keq akoma, një jetë që na detyron të deformohemi si diçka që nuk shohim dot në pasqyrë me krenari. Në qoftë se nuk veprojmë tani, shumë më shpejt se sa mendojmë, nuk do të kemi më një vend që mund ta quajmë shtëpi. Faleminderit për vëmendjen.